Ish-deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Jakup Nura, ka vlerësuar se subjekti i tij politik nuk duhet t'i japë votë presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, për një mandat të dytë në krye të shtetit. Nura në emisionin Ditari ka deklaruar se ky qëndrim lidhet me faktin se sipas tij Osmani gjatë mandatit të saj ka mbajtur qëndrime të njëanshme në favor të partisë në pushtet, Lëvizjes Vetëvendosje. Kemi pasur një takim menjëherë pas zgjedhjeve, por nuk kemi diskutuar për këtë çështje. Unë personalisht mendoj që Vjosa Osmani nuk duhet të ketë votë nga PDK-ja dhe nga asnjë parti tjetër opozitare, pasi është parë qartë që e ka mbajtur qëndrime pro Lëvizjes Vetëvendosje, ka thënë Nura. Ai ka shtuar se PDK-ja do të duhej të dilte me një propozim të vetin për presidentin e ardhshëm të Kosovës, duke theksuar se figura që duhet propozuar duhet të jetë unike dhe përbashkuese. Sipas Nurës, emri më i përshtatshëm për këtë post aktualisht është Rifat Jashari. Mendoj që ajo nuk duhet të vendoset më në sprovë. PDK-ja do të duhej të dilte me një propozim me një figurë unike dhe përbashkuese, një figurë që vazhdimisht ka kërkuar unitet dhe bashkim të spektrit politik. Në këtë mandat do të ishte e drejtë dhe e mirë që të propozohej Rifat Jashari për president të Kosovës. Do të ishte një nder për Kosovën, ka theksuar ai. I pyetur nëse një figurë si Rifat Jashari do të kishte përkrahjen e partive të tjera politike, Nura është shprehur optimist duke thënë se beson që ai do të merrte votat e nevojshme edhe pa koordinimin paraprak ndërmjet partive. Nuk besoj që ndonjë parti do ta kundërshtonte ose do të gjendet ndonjë metodë për t'iu shmangur votimit të një figure të tillë, duke e ditur se Rifati në çdo tubim ka kërkuar bashkim të partive politike rreth interesit të përbashkët për Kosovën. Kam besimin që posa të ishte shfaqur emri i tij për votim, ai do t'i merrte votat, ka përfunduar Nura. Ka momente në politikë kur e kupton që aleancat s'janë miqësi, por janë kontrata, dhe kontratën ta këpusin sapo ta kryejnë punën. Një tronditje e madhe politike mund të ndodhë në javët në vijim në Kosovë. Pas 6 vitesh aleancë, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani mund t'i ndajnë rrugët politike, jo me dëshirën e Vjosës, por me imponimin e Kurtit. Sepse tash, Albin Kurti ka 57 deputet, dhe kur i ki 57 deputet, nuk flet ma si njeri që po kërkon ndihmë, flet si njeriu që po vendos. E megjithatë pikërisht këtu nis çudia, pas përfundimit të zgjedhjeve, në vazhdimësi e kemi parë Kurtin duke u përgjigjur në mënyrë të drunjtë rreth temës së presidentit. Si njeri që nuk po don me u kap në fjali, edhe më e çuditshme ai vazhdon me tingëllu skeptik për votat e LVV-s për zgjedhjen e presidentit, flet për mungesë numrash, flet qysh mund të ketë zgjedhje prap në prill. Pra njeriu që kurrë s'ka pas më shumë deputet se sa sot, na flet sikur s'i ka deputetët e vet, sikur s'i del matematika. Kjo zakonisht nuk është gabim, por është narrativ, kur një politikan pikërisht në momentin kur është më i fortë, fillon me fol si i dobët, ka dy shpjegime, ose po e përgatit terrenin për me shtu dikë tjetër në lojë, pra me tregu që i duhen votat e të tjerëve, me i detyru me lëshu pe diku. Ose po e përgatit terrenin për me shkarku dikë, me e ndërru planin dhe mu arsyetu paraprakisht s'kisha çka me bo, s'më dilnin numrat. Këtu vjen pjesa që po qarkullon si zë serioz dhe që po e merr formën e një skenari real. Kurti thuhet është duke punuar në prapaskenë për presidentin e ardhshëm që ta propozoj Bekim Jasharin e jo Vjosa Osmanin. E kjo po të ndodh, është e para herë që Vjosa Osmani e kupton se në aleancën e saj me Albin Kurtin, ajo s'është partneri i barabartë, është pjesë e inventarit politik, që përdoret sa të duhet e ndërrohet kur të del më mirë një figurë tjetër. Sepse më herët Kurti thoshte qysh do të insistonte për një mandat të dytë të Vjosa Osmanit, e tash jo veç që nuk po insiston, por po e lë të hapur edhe frikën e prillit, edhe mungesën e numrave, edhe mundësinë e shkuarjes në zgjedhje të reja. Kjo është mënyra si ta sjellin ndarjen në politikë. S'ta thon sot, ta thon me sinjale, me ftohje, me heshtje, me fjali të thata. Në anën tjetër, Vjosa po duket deri diku e padurueshme rreth kësaj teme dhe është e kuptueshme. Sepse nëse ti je presidente dhe partneri yt politik që ta ka mundësuar atë pozitë, fillon me e lënë të hapur alternativën, ti s'mundesh me u sill si njeri që nuk kupton. Tash pyetja është, pse pikërisht Bekim Jashari, pse jo një figurë tjetër, apo kandidat i partisë, apo një emër neutral? Përgjigja është e thjeshtë, sepse Albin Kurti nuk po kërkon veç president, po kërkon një mburojë. Bekim Jashari për shkak të prejardhjes dhe simbolikës, është një mburojë politike e gatshme, është emër që ta mbyll gojën e shumë kujt, para se me fol, sepse kush guxon me sulmu një emër që lidhet me Jasharajt pa u duk i vogël, edhe Kurti po të jetë duke e menduar këtë skenar, po e mendon për dy arsye shumë konkrete. E para është asociacioni. Nëse Kurti hyn në fazën ku duhet me e kalu asociacionin, atij i duhet një figurë në krye të shtetit që e neutralizon revoltën, që e amortizon zemërimin, e shndërron një vendim të nxehtë në një vendim të përtypshëm. Pra jo me e ba vendimin më të drejtë, por me e ba vendimin më të mbrojtshëm. E dyta është Hashim Thaçi. Në rast se eventualisht ndodh një kthim, një lirim, një dalje e Hashim Thaçit nga Haga, Kurti do të donte në krye të shtetit dikë me kredenciale patriotike të pakontestueshme, që mos me e lënë hapësirë që gjithë skena të dominohet prej një figure tjetër të madhe simbolike. Pra edhe këtu nuk po flasim për president si institucion, por për president si amortizator. Ky është problemi i madh. Kur presidenti shndërrohet në mburojë të kryeministrit, atëherë kushtetuta shndërrohet në aksesor, e institucionet shndërrohen në rekuizita. E këtu vjen edhe një detaj tjetër i rëndësishëm, që e bën këtë skenar edhe më të besueshëm. Albin Kurti, sipas kësaj logjike nuk po e llogarit si fatal mungesën e disa votave që mund t'i humb nga aleatët e Vjosës. Ai duket i bindur që ato i kompozon diku tjetër, prej votave të partive të tjera, sidomos PDK-së dhe AAK-së, që në momente të caktuara e kanë pasur më të lehtë me e votu një emër mburojë se sa me hy në zgjedhje të reja. Thuhet që këto ditë Kurti ka qenë për vizitë në Prekaz dhe thuhet që ndërmjetësues në këtë aventurë është humanisti Halil Kastrati. Edhe kjo nëse del e vërtetë e ka një logjikë, sepse Kurti e ka kuptu që ky operacion s'mundet me u bo thjesht prej partisë. Duhet me u mbështjell me shoqëri, me humanizëm, me ndërmjetës, me njerëz që s'duken si politikë, por që e kryejnë punën e politikës. Kujtim Hajdaj nga Partia Guxo ka reaguar ndaj spekulimeve të fundit lidhur me kandidaturën për president të Kosovës. Së fundmi u raportua se Bekim Jashari mund të propozohet nga Albin Kurti për postin e presidentit, por Hajdaj e mohoi këtë skenar. Ai e quajti lajmin të rrejshëm dhe theksoi se pavarësisht disa propozimeve të tjera, Albin Kurti dhe koalicioni i madh fitues mbështesin pa rezervë Vjosa Osmanin për një mandat të dytë në krye të shtetit. Ky është një lajm i rrejshëm. Mund të ketë propozime të tjera, por Albin Kurti dhe koalicioni i madh fitues e mbështesin pa rezervë presidenten Vjosa Osmani edhe për një mandat të dytë në krye të shtetit. Kosovës i duhet edhe një mandat presidencial me Vjosën sepse sot për sot në Kosovë s'ka figura politike e as personalitete të tjera që e kanë aftësinë politike dhe përgatitjen profesionale për të udhëhequr më mirë me Kosovën dhe për ta përfaqësuar atë dinjitetshëm përpara bashkësisë ndërkombëtare.